Rikthehen shpërthimet e Tritolit në qytetin e Fushkërujës. Sasi e konsiderueshme lëndë eksplozivi shpërtheu rreth orës 1:10 minuta të ditës së shtunë në një restorant fare pranë stacionit të policisë. Fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale të biznesit të familjes Ndregjoni. Sipas policisë, e cila mbërriti në vendngjarje, tentatorët përdorën rreth 200 gram tritol, ndërkohë që nga shpërthimi u dëmtuan dhe biznese të tjera në zonë. Hetuesit morën në pyetje vëllezërit Ndregjoni, por sipas tyre ata nuk janë me precedent penal. Për këtë policia ka ngritur pistën e konkurencës.